Piktori Nuria Upi ka një traditë 50 vjeçare në pikturë. Edhe pse për arsye biografie ai nuk u lejuar që të studionte në Akademinë e Arteve të Bukura në Tiranë, kanë qenë një sër piktorë që e kanë ndihmuar që të arrijë nivelet bashkëkohore të pikturës, mes të cilëve ai përmend kolos të pikturës shqiptare si Fatmir Haxhiu dhe Guri Madhi. Këtyre piktorëve u ka qëndruar minjohës gjatë gjithë jetës së tij, dhe për këtë ai tregon mjaft ndjeshmëri sot për të ndihmuar më të rit tek të cilët shikon se kanë shkëndijet e talentit në pikturë, duke perifrazuar shprehjen se gjiniu është talent plus punë. Kështu në studin e ti, gjetën dhe shumë zënës që kanë dëshirë të bëhen piktorë të ardhshëm, por dhe nga ata që janë të talentuar, por që piktura mendojnë se do të ndihmoj në fushën e arkitekturës ose në degë tjetër, ku ata mendojnë se do të gjejnë vetë vetën. Kam mësuar që artisti mund të lindi me talentin, por mund të zhvillohet me punë. Edhe kam mësuar shumë nga ata që me gjithënd artisti bëhet një tillë vetëm duke punuar. Profesorat të mëdhenj, Fatmir Haxhiu dhe Guri Madhi, kanë qenë mjeshtra në pikturë, por dhe titan të punës. Në riu shpresa e quen si detyrë, transmetimin e këti profesioni mjaftë të bukur të këbrezat e ri. Ashtu si që mora profesionin, dua ta transmetoj, edhe këtë punë e kam bërë, edhe po e bëjë vazhdimisht, sepse dua që sa më shumë ata njerës, ata persona, si të mos ta fëmi që kanë dëshirë të punojnë, të bënë artista, si të mos të vazhdojnë, të marrin një uri. Dhe këtë gjë e kam bërë vit mas viti dhe në çdo herë. Jam i kënaqur që këtu në plazh kam rreth 10-12 vjet që punoj në krimtari, por kam pas fatin e mirë që të shoqërohem edhe nga voglushët që tani janë rritur edhe janë bërë profesionistë ashtu si dhe unë. Nxënësit e tij flasin për aspiratat që kanë për të lajën dhe fushën e ngjyrave artistike që i ka joshur. Më pëlqejnë më shumë pejzazhet edhe portretet, domethënë rrymës impresioniste ose realiste. Kur ke filluar të pikturosh? Rreth 4 vite më parë. Çfarë ndron të bësh? Unë faktikisht dua të bëjmë arkitekte, po këtë mund ta kem pikturën si profesion të dytë. Po mësojmë pikturën, se si të pikturojmë, po thuaj se të gjitha rrymet e pikturës i kemi mësuar. Tani jemi tek faza e fundit e portretit. Është një profesion shumë i bukur dhe më pëlqen. Në fakt, unë preferoj që të bëjmë ekonomiste, por pikturën du të kem profesion të dytë, pasi ja kam një hobi timin përse jo të mos të zhvilloj dhe më tej. Pasi duhet të ndjek dhe ndërëndime, sepse piktura është më shumë si një hobi që kam dhe duhet të vazhdoj të pikturoj. Kam thënë që është një vend shumë i mirë për të vazhduar, sepse mos të vazhdoj. Në Riu ndër vite, kanë zgjedhur disa piktorë të talentuar që janë vlerësuar si mjaft premtues në ekspozitat e hapura.